Chelsea, dyrve të qelit është duaja. Me gjitha ta, privohet njeri nga hapje dyrve të qelit për shkak disa veprave që gjindet në ta. Dhe pe Ameri sallallahu alaihi sallam në ka tërhejgjë vërhejqen që mos të jeni nga ato. Njëri prej atinve që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e ka nxjerr Enes ibn Malik radhiyallahu an, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yuqbalu minhum salatun, tre lloj të njerëzve nuk i pranohet namaz, tre lloj të njerëzve nuk i pranohet namazi, dhe në një transmetim thot nuk i ngritët namazi tire ma lartë se veshtë tire. Njoni prej atinve, të tash a i cili del imam, i prin një gjemotit, e gjemoti e o rejnë ata. A i cili del dhe i prin gjemotit, e gjemoti e o rejnë ata. Ka folën këtë koment të këti hadithit për nga meritë Allahut imam el Munevi dhe thot, nëse ata e urrejnë imamin për çkak dunjas, atëherë nuk ka të bëjë me këtë hadith. Ndërsa, nëse urrejët imamin për çkak dinit, kja është imami që nuk i ngritët namazit ti më lartë se veshtë e ti. Dhe ka thonë djetartë, mos ngritja e veprës nënkupton mbylljet e dyrve të qiellit. Ska derë që hapat në qiell për imamin, që i prin gjemotit, e gjemotit o rren ata për çkak bidatit të ti, për çkak nxitimit të namaz të ti, për çkak ignorancës të ti, për çkak fiskit dhe makateve të ti. E njoni pyet dhe thot, nëse imamit nuk i ngritët namazit, atëre çka puna me namazin e gjemat liv, dhe thot, të gjithë gjemotët nuk paske namaz, kjo është mirësi Allahut Azza wa Jalla, që pe Ameri Allahut njëtën pyetje që ju parashtru dhe tha, ju dalin, ju prin imam të lojlojshëm, thot ai cëli e qëllon dhe i pranohet namazin, ju është pranu dhe juve, ati që nuk i pranohet namazin pra imamit, thot pe Ameri Allahut, juve ju është pranu e imamit nuk i pranohet. Pra nuk vlen për ata që falin shpejt. Ata që cilët falin shpejt dhe bojnë fiskoltur në namaz, nuk i pranohet. Edhe imamit, edhe gjemat liv, dalin para Allahut Azza wa Jalla pa namaz. 2. Ata të cilët e falin namazin jon kohën e vet, sikur në Ramazan, që e falin namazin e sabaut para kohë, pra nuk kanë namaz. Edhe imami, edhe gjemat lit, nga se gjemat lit kanë mundësi ta din, ta kuptojnë dhe kanë dëgju. Vetëm me ndëgju se namazi sabat nuk falet në kone vetë, mjafton argument për ty. Ti interesohu ma të gjë. Kush e ka ma të rejt, ajo në e lom qafën e hoxës. Pra ja pra pejgamberi Allahut. Thot pejgamberi Allahut, namazi atinve që dalin imam, dhe gjemat lit nuk janë të pajtimi që ata ti prin namazit, ngelin të qafa e hoxës. Pra dhe namazit tire nuk ngritet ma lartë se qafa e hoxës. Pra dhe namazin jot të ngel të qafa jot. Për këtë asi, nëse dojmë që Allahun Azza wa Jalla ta adhërojmë si që duhet, atër Allahu ka thonë Kurani Kerim, inna salate kenet alel mu'minin e kitaben me ukut. Namazit duhet të falet në kone vetë. Namazin ka kone vetë. Sikur që nuk ban drekën me falë para drekën, e as i këndijen pa i koha, e as akshomin pa i koha, e as i acien zban dhe sabaun me falë para koha. Falja sabaut është krim i cili organizohet në mënirë të organizuar. Në trevë tonë, pas i firit 20 minuta, kurse si firi është herët bashk me sabaun para koha. Pra të gjithë, nuk bojnë namaz diqë tjetër veçëm namaz na fil. Na pethojmë ketë, jo që me ofendu dhe me fajsu dikan. Ato të bojnë përgjësit, po ne dojmë me ngritë argument, që mos na dalin ditën e kiametit, dhe me na thonë se pëse s'na kini tregu, na kini lonë pa namaz. A me lonë,
vetëm një namaz, as gjesua dhe vepra asaj dit. Thot për jamiri Allah, men të reke salat e lasri, fe kad habita amelo, kujti ik namaz i këndis, ju ka as gjesu vepra asaj dit. Të nditën a qëron, namazin e sabajt para kohë, të nditën a qëron, namazin 15 minuta gjithë orës në përret, që Allah të zogjel me jabon namazin në kohën e dohën, fetfaja e medhebit e banifës, kja fetfaja e gjumë gjive, nuk është fetfaja e banifës, për çka këse, në të gjithë jemi dëshmitar, se ditën e bajramit, e falmi namazin e sabat ma vonë, ditën ditë bajramit para dilit, para se me linë dilit, e cile është me dhebja bonif, në Ramazan pak më herët, kur se ja upë se vapët e haqjit dhe umrës, para ta që dojnë me qëndru deri të dalet dili, të linde dili, për shkak se thot të pushojë, apo të blejë në qumë. Pra leo të ndërshëm, namazja është tila islamit, s'ka mundësi njerëjo të jetë musliman pa namaz, aqë sa mund të jetë njerëjo pa namaz, musliman, a sa mund njeri të egziston, të gjallëron, të jetë i gjallë pa kuk. Për jamere Allah u thot rasul emri e salat, koka islamit është namazi. A ki po dënja që i pa kuk ka jetu? A kini, gjithë, a kini një dënja që njoni i gjallë pa kuk? Ja kanë prej kukën edhe ka hecën. Vetë me qafë, s'ka mundësi të jeton. S'ka islam pa namaz. Pra këtë për këtë asije, namazi duhet kryet në formën e duar dhe të lidhet masatinve që shpresojmë që Allahu Azza wa Jall më tepër e pranon. Pra të parëve të cilët, dyert e qiellit mbyllen, vepra e tij nuk ngritet te Allahu Azza wa Jall. Edhe pse ka thonë Allahu në Kur'an i Kerim, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'u. Te Allahu ngritet fjala e mirë. Dhe vepra e mirë e ngrit fjalën e mirë në qiell. Pra namazi është vepër e mirë. Megjithatë, pse këtij njeriu nuk i ngritet namazi? Për çkak se ki ja imponon në vetën e ti të i prin një gjemoti që ata nuk e dojnë. Pse nuk e dojnë? Për çkak dinit. Pse nuk e dojnë? Për çkak dinit e jo, për çkak dunjas. Për ata se lefët partë tonë, ishin ata që i hikshin prirjes së gjematlive. Për çkak se duke i pas parasish rrezikun dhe përgjecin e madhe para Allahut Azza wa Jall del dhe i prien të gjithë nesën ditën e gjikimit do të lipin hak. Dërsa njoni din me lezu dhe zdin, janë përën vetën e ti ku të shif mihrab. Pra para hoxës mihrab, për çkak se ka dëshirë të i prim gjematlive, a përgjësia është me modhe para Allah të zogjel, dhe për jameri Allah të ka thonë, i prim gjematlive aj që din ma te për Kurani i Kerim. I prim gjematlive, imam dela i cili din ma shumë Kurani i Kerim. Sa din ti, sa e lexon Kur'anin me të gjvit, sa i din rregullat e namazit, sa i din rregullat e namazit, që nëse ka bon ta të përmisosh, këto dhe mos ash a i cil ti din, a i cili ka dëshirë të i prind gjematliv.